Prej shekujsh, tek shoqëria shqiptare, qëndron një organizim përmes së cilës u ruajtën traditat e trashëgimia e pasur kulturore. Ky angazhim I gjen rënjët e tij në traditat fisnore që kanë përshkruar breza. Këto fise kanë shërbyer ndër të tjera edhe si depo zakonesh të lashta dhe histori të përbashkëta. Kanë shërbyer edhe si roje e identitetit kulturor, duke mishruar një angazhim kolektiv për të ruajtur thelbin e trashëgimisë së tyre nga rrjedhat e kohës. Fiset janë grupe shoqërore ose komunitete të lidhura tradicionalisht nga prejardhja, kultura, gjuha, zakonet dhe territori përbashkët. Ata shpesh kanë një ndjenjë të fortë identiteti dhe përkatësie, duke ndarë një histori kolektive që I dallon nga grupet e tjera. Koncepti I fiseve ose I strukturave shoqërore të ngjashme me fiset ka një prani të thellë historike në rajonin e Shqipërisë së sotme, që daton mijëra vjet më parë. Fiset më të hershme të njohura në territorin që përfshin Shqipërinë e sotme ishin ilirët. Ilirët nuk ishin një etnitet I unifikuar, por një koleksion fisesh ose grupime të ndryshme fisnore me identitete, gjuhë dhe territore të ndryshme. Këto fise kanë ekzistuar përpara të dhënave të shkruara, kështu që datat specifike për shfaqjen e tyre janë sfiduese për të përcaktuar sakt. Formimi dhe evoluimi I fiseve në Shqipëri vazhdojnë në periudha të ndryshme historike, të ndikuara edhe nga ndryshimet shoqërore, politike dhe kulturore. Me këtë temë, me temën e fiseve dhe bajraqeve janë marrë shumë studiues, edhe të shqiptarë dhe të huaj. Një studim vërtet serios dhe të duke dalë edhe në terren, e ka bon profesor Kahraman Ulqini. Domthon punimin më serios në këtë fushë, në këtë lami, e ka bon profesor Kahraman Ulqini. Tani, fise, kjo është një emër që nuk është shpik sot, është 2000 vjet, dhe po të lexojmë historinë e perandorisë osmane, për shembull, gjejmë që në shekullin e 7 kishte fise në Arabi, që udhëhiqeshin nga një njeri që ishte I gjakut tyre dhe ishin gjithë një gjaku, edhe kishin rregullat e tyre kur luftonin, që mos me I prish puset e ujit, sepse puset ishin gjitha, dhe mos me I prish palmat njëri tjetrit, sepse palmat janë mbështetje ekologjike, pra para 1500 vjeç ekziston të kjo logjike dhe kjo ide. Në Shqipëri, organizimi I fiseve vjen si mungesë e shtetit. Në ato vende ku ka pas shtet dhe qeveri, ku ka pas sunimtarët kanë vënë rregullat dhe ligjet e veta të shtetit dhe pricat e fiseve nuk ju ka ecë fjala, nuk janë dëgjuar. Ndërsa, në disa vende, ato që quhen tribu, në dokumentat italiane janë mund të jenë mbi 100.000 dokumenta që janë për Ballkanin, për Shqipërinë dhe për vendet rreth e qark për Ilirikun. Dhe ata e trajtojnë si tribu, pra fise tribale. Do të thotë, fisi ka kuptim të njerëzve që janë të një gjaku rrjedhin nga një njeri I cili ka jetuar shumë kohë më parë. Këta formojnë një fis. Dhe duhet përveç gjakut, duhet jetë edhe territori, sepse mund të kenë nga një I parë, mund të shtohen shumë, por nuk jetojnë në një vend dhe nuk arrin të krijojnë fis. Për mu kriju fis, duhet me jetuar një vend pasardhësit. Dhe ata si rregull I bindën vetëm njeriu të parë lindur, quhet ajo, I parë lindur, ai që ka lindur I pari në vazhdimsi, më I pari e deri në ditën e sotshme, ai që është vllai I madh dhe djali I madh I vllaut të madh. Kjo do jetë gjithmonë I pari I fisit. Ai do të pri. Kjo është. Një praktikë zakonore e rënjosur brenda shoqërive fisnore shqiptare përfshin një udhëzim të rrept që ndalon bashkimet martësore midis anëtarëve që ndajnë të njëjtën linjë fisnore.
Ky rregull çekullor përcakton kufijtë brenda komunitetit, duke theksuar rëndësinë e kërkimit të partnerëve martesor jashtë rrethit të ngushtë fisnor. Fjala fis nënkupton fjalën gjak, lidhje gjaku, njerëz që kanë lidhje gjaku. Dhe në fis, me kanunin e legdugagjinit dhe me drejtën zakonore shqiptare, edhe ata që se kanë zbatuar kanunin e legdugagjinit, ka qenë ndaluar martesa në fis sa do breza të kesh larg, mjafton që ta dish që e ke gjak nga linja e babait dhe nuk guxoshin mu martue. Kjo duhet spjeguar për teleshikuesit se ka një prapa noj. Kjo do të thotë që për shembull njerëzit e një fisi edhe në brezin e 20 kur shkonin, siç jemi për shembull fisi Nika në Tropoj me fisin Krasniqe, Kolmekshat me Nikmeshak, ne nuk martohemi as sot mas 20 brezash në linjën e babës. Ndërsa në linjën e nanës, që gjaku është më i konfirmuar, lejohet martesa. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që një burr nga fisi Nikaj, që jam unë fisi Nikaj mërtur, nuk mund ta marrin vajzën time, po merr vajzën e motrës time. Pra motra ime mund të martohet një fis tjetër në Shalë, ose në Shosh, ose në Faqë, në Puk, ose në Berish, dhe vajzën e motrës time e merr, ndërsa vajzën time nuk e merr. Pra marrin mbesat, po nuk marrin bijat. Kjo ka një domethënie kjo punë. Dhe kjo është bën për të ruajtur kompaktësinë, për të qëndruar si njësi, për mos me përzie fisin. Ky rregull është mu, sepse këtë rregull ka kundërshtuar edhe shteti, edhe kisha, edhe hoxhallarët, edhe priftrit, edhe fretnit, kanë thonë që kur kalon 7 breza, mund është lirisht me marrë një vajzë që ke mbi 7 breza larg, dhe ai fratit vinte kunor në kishë, sepse ajo ishte, se me thonë, licenca për mu martua, ndërsa nuk lejonte i pari fisit. Fratit ta lejonte, i pari fisit nuk ta lejonte. Kjo ka qenë. Dhe nuk lejoj martesa brenda fisit. Kjo gjë ka funksionuar deri në disa bajrak deri sot. Për shembull, fisin Nikaj mërtur deri në vitin 2000 ka funksionuar kjo. Mos mu martu brenda fisit. Në disa bajrak të tjerë, kur janë larguar mbi 15 breza, kanë filluar martesat midis tyre dhe domethënë nuk ka qenë një gjë e mirë, janë anathemue. Pos fiseve, tek shqiptarët janë të njohura edhe bajraqet. Si institucion, ishte krijuar para shekullit të 18 dhe mbështetej në fillim mbi bazën e lidhjeve të gjakut duke përfshirë njerëz të një fisi. Disa studiues thonë se bajraqet janë krijuar nga perandoria osmane. Kjo nuk qëndron. Turku nuk e shtriu dot në vitin 1479 kur pushtoi Shkodrën dhe në vitin 1502 që pushtoi edhe Durrësin, në 1571 që pushtoi edhe Ulqinin, nuk e shtriu dot në pushtetin e vet në gjithë Shqipërisë, sepse disa fise e kundërshtonin fort. Ata nuk bindeshin kurse si. Ata nuk e toleronin lirinë e tyre, nuk e cenonin me çfarë do lloj çmimi e ruanin lirinë dhe kanë paguar çmim shumë të rëndë. Sepse janë vrarë, pre, kanike dhe ai pasaj siç vepron sot qeveria, kur arriti dikur, mas vitit 1700, arriti me vu, se me thonë, me shtri ato vendimin e vetë, me shtri pushtetin e vetë në gjithë territorin e Shqipërisë, mbi këto fise, mbi këta bajrak, i njohu bajraktarët për atë zonë siç ishin, pra siç ishin, i njohu. Nuk është se ai krijoi bajrak, ai nuk krijoi asnjë bajrak. Bajrakët ishin aty, vetë qeveriseshin, nuk i bindeshin perandorisë turke, dhe kur filluan me ju bind, ai caktoi bajraktar dhe i futin nën pushtetin e vetë duke i pague, duke i korruptue. U jepte 2 dokumenta, u jepte një dokument që je bajraktar, që quaj beret, ose vendim, ose qatë duhet dekret, po ata quaj beret, në atë kohën turqisht është quaj beret, tani quaj dekret.
dhe u jepte një nishan. Nishani është një medaljon që i vendosë këtu në gjaket, edhe kur shkon të dikua i qoftë në fshatin e vetë, qoftë në vendet tjera, dalloj që ky është baraktari sepse ka nishanin që ishte i dallueshëm. Pra një medalje dhe një dokument. Edhe natyrisht që u jepte edhe pagesë. Edhe këta, për këto shërbime, i banin shërbime perandorisë, në konin që me i paguhet taksat, taksa fillimisht kanë qenë minimale sepse nuk i pagunin, dhe me dhonë edhe ushtarë, në rast luftash, duheshin me shku edhe ushtarë. Muslimat kanë shku ushtarë, katolikët kanë paguhe, me rregull që e kanë bën ata turqit, duhet pagunin një taks, ata që s'donin me shku ushtarë, dhe me këto taksa pasaj merreshin njerëz nga komuniteti jo katolik, që kishin dëshirë me luftu, sepse lufta ka qenë me mercenar, ka qenë me pagesa dhe ishte dy përfitime, ishte pagesa, ishte edhe plaçka, ishte edhe lavdia, ai që vinte, ishte edhe rinte në kryet. Dhe kështu ka funksionuar. Udhëheqja e forcave ushtarake brenda bajraqeve i takonte njërit prej krerëve të fisit që quhej Bajrak. Po çka nën kupton ky nocion? Të gjitha fjalort, kemi fjalort e Shqipës që janë botue në Itali në vitin 1848, ka bërë luftë Luka nga Montegiove, në vitin 1848 që e kam botuar në qershor, dhe fjala baraktare barazon me fjalën flamur. Bandiera në italisht i thotë edhe flamur në shqip, fjala baraktare, kështu e spjegon ai. Edhe Francesco, edhe fjalori 1865 i Francesco Rosit është 950 faqe, edhe ai fjalën barak edhe baraktar e spjegon flamur edhe flamurtar. Edhe në fjalorin e vitit 1875, që është 1400 faqe, edhe aty është spjegu kështu. I mora këta të shemuj, sepse nuk kemi shemuj me tërgu për atë periud, më të mirë se këta fjallor. Nërsa, mas vitit 1900 pasaj, është majtë dhe Kongresi Manasir, dhe në shtyp shumë libra, shumë fjallore, shumë studime, ka fillu fjalla shkruar në gjuhë shqipe masivisht dhe baraktar është qëjtë flamurtar, flamur mbajtës. Cilat janë fiset më të mëdha shqiptare të përmendura nëpër dokumente të arkivave perëndimore? Fiset ne njohim nëpërmes dokumentave perëndimore. Kush janë perëndimi? Dubrovniku, Venediku, Venecia, Padova dhe Vatikani, edhe Napoli, edhe Aragona. Këto janë arkivat ku janë ruajtur më shumë dokumenta dhe këta kanë dërguar relacione të cilat të shkruara, të cilat janë ruajt, edhe ku përmenden fjalën tribu, pra fis, se tribu, tribal do të thotë fis, njerëz një gjaku. Ndërsa baraktar do të thotë njësi ushtarake, një njësi, një që jetojnë në një vend që luftojnë në një flamur dhe kanë një shef tyne që kësarë thotë shteti vinë, ata u prinë shefi me një flamur dhe luftojnë. Kjo është kuptimi. Dhe ata përmendin, në ato dokumenta që kom gjetur në, përmendin Berishën, Mesie, do më thonë vitet 1600, përmendin Berishën, një fis që shumë luftarak, shumë i fort. Përmendin Gashin, Gashi ka qenë në Tropoj, kanë qenë shumë luftarak, fisi madh në atë kohë me 120 shtëpi, tash mund të jenë 10.000 shtëpi, se gjithë Kosova e mbajnë me emrin Gashi, ka me mia se ata i kanë prunë llap. Nga që ishin kundërshtari, hoqën nga Tropoja dhe i prunë llap. Kanë qenë fisi Gashit, kanë qenë fisi Thaçit, kanë qenë fisi Kelmenit. Këto janë, ka qenë Hoti, kanë qenë Gruda. Këto janë fiset të vjetra të cilat i gjenë dokumenta. Mund të ketë pas dhe fiset tjera, po që është problemi, duhet me i gjetë në dokumenta. Në dokumenta s'kam ku i gjenë. Une jam vetë fis nga fisi Nikaj. Fisi Nikaj në vitin 1500 nuk ka ekzistue. Ashtu edhe disa fiset tjera që janë në Puke, në Mirdite, në Lure, në Lume, nuk kanë Hase, nuk kanë ekzistue. Sepse për shembull Nikaj, ai vetë Nika ka jetuar në vitin 1550, nuk mund të bëhet fis me një shtëpi.
Nika nuk mund të quaj fis pse ka ardhur me gruan e tij dhe me ca adele dhe ka filluar me jetu në një vend që kishin braktisur. Fis është quajt kur janë bën shumë shtëpia, kur ka kaluar numri mbi 100. Atëherë është quajt fis. Fis. Edhe mërturi, po kështu është fis, por edhe nika i mërturi, është fis, por ky fis kanë ardhur nga Berisha dhe kanë zonë vend të largurve që i largoj turku me dhunë, kanë zonë vendin e Blakës, Blakçorëve. Blakçorët janë rrinë në Skënderaj, një pjesë në Mitrovice, disa dhe në vendet tjera, se s'po i përmeni, dhe Blakçorët kanë ikë, po alon asnjë dhe nika i mërturi, para 500 vjeç është quajt Zhushi e Bjakja. Kanë qenë dy fiset të tjera që kanë ikë 100% dhe aty janë vendos nikaj dhe mërturi. Pra këto fiset pra fiset edhe krijohen. Kjo është koncepti për me thonë. Sepse aty kanë qenë dy fiset tjera. Edhe gjindën dokumenta shkruara sa të duash aty që kanë pas kishat, e kanë pas shtëpiat, e kanë paguar taksa, gjindën të regjistrat turke, të regjistrat veneciane. Të dhënat për fiset shqiptare mund të gjenden edhe në defteret Osman, kur janë bërë regjistrimet e popullsisë. Turqit, pavarësisht rezervave që kanë për dokumentat, dokumentat e taksave, regjistrat e popullsisë dhe regjistrat e taksave i kanë marrë me një rregullsi spartane. Pra janë dokumenta të vlefshme që duhet merren në konsiderat dhe duhet pranuar si të vërteta. Dhe kur i shoh tash ato regjistrat e popullsisë, i kam marr 5000 faqe vjet, është një zonë nga Mitrovica që punon atje, ajo më ka me mua me gjetë. Dhe thoshte fiset që e pranonin rregullin e shtetit me paguar taksa, edhe me dhonë ushtar, dhe ishin të pajtuar me shtetin, i kishte me emra. Ndërsa fiset që nuk pranonin as me dhonë taksa, as me dhonë ushtar, ata thoshin ata nuk pranojnë dhe dëmon fisi shkruaj, po emrat e personave nuk shkruashin. Më ka interesuar me gjithë për fisin tem, për një ka mërtur, për dy fiset. Dhe nuk shkruashin. Dhe kjo është në dokumenta. Ma vonë pasaj, regjistrën e fundit që kanë bërë turqit e kanë bërë në vitin 1990. Regjistrat janë të ruajtur, ata i kanë ruajtur shumë me fanatizëm dhe nuk janë përkthyer. Ca janë përkthyer, ca s'janë përkthyer, po punojnë studios të vëmendshëm, po punojnë, por është një punë jo organizuar, por është një punë spontane. Dikush bën një gjë, dikush bën një tjetër dhe nuk është një punë e organizuar nga institucionet me i marr ato që gjenden në VMC, me caktuar njerëz, me i paguar, me kriju institucione, me punuar në bashkëpunim me njëri tjetrin, me mbuluar dhe gabimet e njëri të tjetër. Dhe kjo punë nuk po bëhet, nuk është gjë e mirë. Shtetit edhe në Shqipëri edhe në Kosovë duhet të marrin ato dokumenta të publikojnë sepse janë shumë të rëndësishme për historinë tonë. Të gjitha fiset kishin rregullat e tyre përkatëse që i shkruanin dhe quhej kanon. Këto rregulla ishin ligje për atë fis, me anë të cilave funksiononin dhe zgjidhnin problemet e çështjet të rëndësishme brenda fisit. Kishin vetë forcën e armatosur, vendosnin që ai që shkel tani këtë ligj, do ketë këto mosa, caktoheshin për shembull nga gjoba, dreka në darka detyroshe për shembull me prej një kohë me u kthye mish gjithë atyre, buke mish dhe raki, deri te pushkatimi kolektiv. Pra një që shkelte shumë rënd rregullat e fisit, caktohej që kush vepron, kush bën këtë shkelje, do dënohet me vdekje. Dhe vdekja bëhej pushkatimi kolektiv. E lidhin e vinin mes dhe e gjulin gjithë rreth të qark dhe shkon te gjakhupun, se e kishin vrarë gjithë, as mund të merrej gjaku nga gjithë. Kjo ka qenë. Dhe kur një njeri kanuni i njohur ka 1163 nene, njeri nga kanunet që ka kodifikuar Shtefan Gjeçovi, se ka shumë kanune, tani janë mbi 15 të publikuar dhe të botuar, që mund të blesh njërisht në për biblioteka, kanunet ndryshme. Dhe në 1163 nene, ai ka vetëm 2 nene që lejohet dënimi, domethënë
zbatohet dënimi me vdekje brenda fisit. Këto dy dënime ishte, kush vret do të vritet. Pra, ti vrave njeri, do vritesh në qoftë se familja të vrarit nuk të falë. Se mund të vritesh edhe pa dashur, për shembull. Pra, kush vret do vritej. Dhe atë ditë që kryente vrasjen, nuk e merrte hakun familja, po e merrte fisi, konsideroi si shkelje ligjit e fisit, si me thonë shtetit, se fisi ishte shteti për atë zonë ishte shteti. Dhe atë ditë vinte fisi, grumulloshin gjithë, kush ishte gjithë në armë dhe nishin vrasin dhe e vrisnin. Dhe familja të vrarit nuk ishte drejt pasaj me vrakon, se e vrau fisi. Nëse mrenda 24 orëve, a i fshihej ose ikte dhe përdorje në mënyrë që nuk e vrisnin dot, të nesërmen caktoj, pasaj ditën e nesërmen caktoj, pala e dëmtuar, ati që ju kishte vra njeriu ti, kishte licencën nga fisi, me vra njeriu, atë që e ka vra, edhe mos me thonë kush janë, me marrë hakun. Po jo hakun për hakmarrje, po zbatim ligji, ishte shkelje ligjore, jo në zbatim të një mlefi personal, po në zbatim të një vendimi. Dhe këta ka shpjeguar shumë mirë tek hyrja e kanunit, e ka shpjeguar që është firsa, e ka shpjeguar në hollësi, në mënyrë shumë shkencore dhe shumë të mirë, pavarësisht se studiosit as nuk e lexojnë, as nuk e marrin në konsiderat atë që ka thonë ai. Çka thot kanuni për çështjen pronësore të femrave dhe deri kur janë zbatuar këto rregulla? Thonë kanuni e ka në përkam femrën, nuk është e vërtet, e ka barazuar shumë, dhe vërtet femna s'kishte drejt prona, po ajo ka qenë se femna s'kishte pse të ketë të prind, sepse i kishte të burri, pra ajo s'ishte pronare të prind, po ishte pronare të burri, dhe unë kam dhe motra, unë s'mund bëj edhe motrat edhe gruën pronare në atë copë që kam. Motrat e kanë pronën të burrat e vetë, gruaja ime nuk ka pronat të baba e vetë, ka të kune. Kështu kanë zgjidhur edhe në atë kohë, këto kanë funksionuar deri në vitin 1912. Turku nuk ka ndërhyrë të, i pari që ja u ka cënua kanunin malsorve, kanë qenë Austriakt. Austriakt ishin perandori, Austro-Hungaria. Dhe ata nga vitin 1536 ka pas një mbrojtje, kult protektorat është quajtur, kultus protectorus, një mbrojtje e katolikëve që jetonin në perandorin osmane. Fillimisht e kishte François i parë, kishte Franca. Më vonë këtë punë nga vitin 1600 e mori Austro-Hungaria. Dhe Austro-Hungaria kishte ligjet mira, kishte shtet, dhe zbatoheshin ligjet si që zbatohen sot edhe para 200 vjeç. Pra, njeriu nëse ja vriste dikush një pjesëtar të familjes, kishte nevojë me vra familja, se ishte e vriste shteti. Dhe kur erdhën këtu ata, masi iku pushtuesi turk që ja u njofti ligjet e zakonit malsorve, ata ndërhyn me herë, thanë s'ka gjakmarrje. Deshtën me vu shtetin si në Austro-Hungari, po ne ishim njerëz tegër, kishim jetuar me atë metodë 500 vjetë, dhe ishte shumë e vështirë me ndryshuar. Megjithatë, ka rregullat e fiseve që janë zbatuar për shumë shekuj në të njëjtën mënyrë deri në fund të shekullit 20. Nuk mund të quhen njerëzit si tegër, si që etiketojnë në për televizione, në për punime shkencore që bajnë që kanë qenë njerëz tegër. Jo, nuk është e vërtet që kanë qenë njerëz tegër. Po të lexojsh studimet, sepse nuk i kanë publikuar unë e kam pa në për arkiva pa fund studime, shumë studime që kanë quë kryesisht klerikët edhe këta të konsulatat, konsuit. Kanë quë shumë informacione është depozituese. Ne me ato letra punojmë, se s'ka. Gazeta s'ka pas, televizion s'ka pas, libra s'e në shtyp. Me ato merrem, se s'kemi qa merrem. Dhe ata thonë, kur i lexon ato, e kupton që njerëzit kanë pas logjik edhe para 500 vjeç. Unë e kam gjetë një shkrim të gjatë, 510 faqe, në një qytet vogël të Italisë, në një qytet me 20.000 banor, në bibliotekën e shtetit, jo në arkiv, as në Vatikan, as në arkivat e mëdha, as në arkivin, se edhe qyteti ka arkiv, po në bibliotekë, 510 faqe. Edhe ajo shkruar për 18 vjetë.
Edhe ai flet për fiset, flet për gashin, për krasniqen, për barakët e tjerë, për hasin, për lumen, flet. Edhe deri në Deçan vjen ai, edhe ka majt ditar për 18 vjet. Edhe flet për pajtimin e gjakeve, si pajtuan ata gjaket në vitin 1643, midis gashit e krasniqes. Edhe spjegon në hollësi, me 6 faqe, thot. Merret, thot, libri i madh. Libri i madh ata i thoshin Bibël, sa ata e qunin gjanë më të shenjtë në këtë botë. Edhe vendosin një 4 këmbësh aty e bënin me dru, e vendosin ata dhe duhesh me kalu poshtë librit madh, me bën be, pastaj me bën be në kryet fëmijëve, me vun dorën mbi kokë fëmijës, edhe me bën be për famuj që nuk do vras, edhe pastaj mbas pajtimit bëheshin edhe kumar, ai pala që kishte me marrë gjak, i thoshte bëne tash, do më thonë, ai që duhesh me pagu gjakun, thoshte hajde të ashun që ta kom vra njeriun e u pajtuam, qedhe dhe këtë famull, ti ma qedhe këtë fëmijë që është famulli pasaj quaj si pjesë e shtëpisë tome, pra tani edhe shtëpia ime që kom qenë hasmi jot, tani është edhe shtëpia jote se ti që edhe famullin. Dhe këta kom gjetë shkru me natyrë, edhe e kom publikuar vjetë, edhe me këtë rregull, unë e kam punu nga vitin 1991 e deri tani kam punu me pajtimin e gjakeve në Shqipëri dhe në Kosovë. Kam qenë me grupin e pajtimit dhe jam akoma. Dhe ky rregull që është zbatuar para 400 vjeç, është zbatuar deri në vitin 2000. E njëjta, original sikur ata, pavarësisht se këta se kishin lexuar ata, tani e kam publikuar. Për rregullat e fiseve shqiptare shkruhet edhe në veprën me 25 vëllime Akta Albania Veneta. Kam gjetë një dokument tjetër që supervizori i Albanias Veneta është quajtur Shqipëria që sunohej nga Venediku. Albania Veneta ka qenë, do me dhënë është përfshi Durrëse një farkohe, Kruje, Lezhë, Mirdite, deri do më thonë, krejtë Shqipëria Veriut, edhe është quajtur Albania Veneta. Ai supervizori që ishte, si me thonë, i ngarkuari për me qeverisë Shqipërinë Venedike, kishte quajtur një relacion 10 faqe shtetit Venedikut, do më thonë të shteti i vetë në Venecia, që Venecia në atë kohë ishte një lloj perandorie. Dhe thot që shqiptarët, thot, albanezi, nuk e zbatojnë ligjin e shtetit, sa ata kishin shtet dhe nuk e zgjidhin me fise, e zgjidhin me shtet. Thot, nuk e zbatojnë ligjin e shtetit, thot, po kanë një ligj të tyre, thot, kanë një kanon të tyre dhe spjegon ai, bën 10 faqe, spjegon shumë mirë dhe çoni e kam gjetur ato, po publikoj tash, po se i kam gjetur një 5-6 kanune të pa publikuar apo i publikoj. Interesante janë, po të gjitha, do me thonë, këto ligje nuk janë as diskriminuese, as ekstreme, po janë të vendosura në mënyrë logjike, jo nga një njeri, jo nga një sundimtar, jo nga një tiran, po me vot plebiscitare, me burr për shtëpi, me pjesëmarrjen e gjithë anëtarëve të fisit nga një pjesëtar familje. Pra ato ligje për kohën kur kanë vepruar kanë qenë të drejta dhe demokratike, tani kanë ndryshuar gjërat. Ligjet e rregullat e kanunit sot shpesh gjykohen si të dëmshme dhe jo të mira në shumë aspekte. Këtë punë, bën e mirë që ma bën e këtë pyetje, këtë punë unë e kam mësuar nga Gjergj Fishta. Thot, ligjet, thot, nuk duhet merren modelet nga jashtë për me bën ligje, siç i marrim ne për shembull ligjet e Komunitetit Evropian. Edhe shkruan shprehimisht ai libër, thot, ligjet e preme për Ingliz, që do të thot me gjuhën e sotshme, ligjet që janë zbatueshme në Angli. Nuk vlejnë, thoshte, për kanibal të Afrikës e për ekstremistat Ballkanit. Pra, Anglia që ishte shumë e qytetruar me mbretërie, me pare, me anije, me zhvillim industriale, me fabrika, nuk mund zbatoheshin në Afrikë që njerëzit hanin mish njeriu. Nuk mund, ose në Ballkan ku do më thonë njerëzit jetonin si para 500 vjeç. Dhe kjo ka kuptimin që ligjet duhet zbatohen në përputhje me mendsinë e njerëzve. Dhe ato ligje kanë qenë shumë parimore. Për shembull, po të tregoj një ligj.
ata kanë pas në kanun ligjin që kur mlidheshin burrat, me drejtuam lidhen një njeri. Dhe ja u jep të fjallën me radhë mos me fol kush pa leje. Kur fliste kush pa leje, kur fliste personi, duhesh marrë vesh edhe nuk duhe nërprej fjalla. Qofse ti ja nërprej se fjallën kishe gjobë. Duhesh marrë vesh me vëmendje, pastaj, basit kishin folur gjithë, bashën në konkluzionet dhe votohej cili mendim do të mbisunoj, mbijetoj, po duke e respektuar fjallën dhe mendimit e cilit do. Pra, kanë qenë rregullat mira. Unë spjegova një, po kanë qenë shumë, kanë qenë shumë. Ka qenë respektimi i dinjitetit të personit, ka qenë absolut. Pra, ti mund t'ishe shumë i fort, edhe shumë trim. Dhe unë s'kisha drejt me të kërcënuar ty me gur, me kap gurin ty, sepse për kapje, edhe patra gur, vetëm për kapje një gurit, ose edhe mos me kap fare gurin, vetëm me shikua me kap gurin, kisha një gjobë. Pra ka qenë rregulle, dinjitetin e njeriut me ruajt. Sot dinjiteti i njeriut poshtrohet, gjitha media shkruajnë për gjëna private, kështu më bani kjo, kështu bani ajo. Do me thonë, pa e pyjtat, a janë dakord me publiku në televizor, ajo dalin në televizor e japin 500 herë të njëjtën ashtu. Kjo është me të cenu tjetërit, merin, dignitetin, privatsin. Ata ligje kanë qenë, pra ruajtja e dignitetit personit ka qenë nivelin më të lartë në kanun. Sot, ndërsa ndikimi i strukturave tradicionale fisnore është zvogluar ndjeshëm, mbetjet e identitetit dhe përkatësive fisnore mund të vrehen ende në disa praktika kulturore dhe lidhje familjare. Megjithatë, shoqëria moderne shqiptare sot është organizuar kryesisht me vija kombëtare, politike dhe gjeografike.